Mirami, ami, ha keni ankon hele, eh? A i një belzit, a i një lodha, mu më kanë mlu punt, ku ku për mu kur fa i baj se di. O, me det për mu dhe kina harru bela dhe me dor, ku ku për ne. Kina lo bëllë bësa drosa, kina lo në tele gjithë forit, pa që me bë, që me bë të shkur zen reziku ishte. Kur fa i baj, kur për... O, përsa me dur, mështë di, përsa me dur. Që me bë. O, po di ma lëvadrinjë, se sa kam lekot më redrës. Ma prish centrifugja, më redrës. A prish centrifugja? Po më reoft. Po do më shpoj, po ju i hypni në shtjelma. Me paket tja, ka që kishit tjelë në fika ju? Ja, për sytë bëllë tja. A ka arë shtybi, ma i alo? Ja, halo. Halo, s'ka arë? Jo, halo, s'ka në. Po kur dojnë me për, ma se ma kur dojnë shkëtë nga në televizora? Po që di unë shkrita, ma bërë. Ti më shdishtë dr A është gjallë gati? Ndën edhe pak ujtër. Ta malo? Ta marrë shatë keqen. Mas minër prej mujtë atë e shatë e maroj. Shka me qitë pak ujtë gjallë s'një atje se i tash pa i bajton. Qin ujtë me i me qitë ujtë? Ali ujtë me qjo? Po po shka në bëjshet ujtë, pa më bjene dhe cingarët se janë. Ma poshë sotë. Hajtë bëjshet cingarët. O, ka dojtë! Ka dojtë! Ka dojtë kush drejtuhet. E qak maku në shtë gjuni do... E, të thonë mërë... Harrova, maj, harrova... E, ti më shpërshme i prëmu, jo... A dënë edhe me ta neza, gjo, po? Ja, ja, se s'pjanë thonë, mërë, gjo, po, bjerë këto... A të shë, ta marrë shatë keqë... Kur t'kesh mundësi, pa thamë... A thuk ishe me mni mu... Me shkun atë qëllymin edhe umë spritjes... Kush moj me shkun qëllymin? Ta marrë... Kush moj me shkun qëllymin? Me mu... Me më banë në balkon mu, tonë më halët ju shkonë që nëmin, me thane ka ba dushi, tushin, mlësh. Ashtë e rënë, ashtë e rënë, ma dhe tërse me ka nukët thamë. Ajonë, ajonë, fërë, shkepi polët, shkonë një ka një, hajde që bjeve në fëtërë. U pritë, zotë. A dre ka godi. Po ti edhe pak, ma dhe tush, po që kam me ba, ma dhe tush ma parë. A me lo, a me shpëllo, a me rëhatu fmi, a me ba me hongë, a me rështu Po punë janë mërët? Punë në mëdhin e burrët mëj. Për gjithë ditë më rru mërët. Po ti më rru, së mund të rru i ty mërë e burri, thotë, pa mirë valë. Me lo faqet. Me lo faqet, si ta ndër njënja. Me shku me pa televizorin, me pa neshet, me t'ishku t'u shtypin. Se mërë me pi kafe, me pi do. A, bashkë të thotë, mërë, hajde në thuj ne, edrës, e balë dhe shtypin. Balë? Po si. Po pëse më që thosht? Ka vedrë zhvedin, që se kënë shumë vedin, i e mos i dilë shprikë shratë. Po ku pa mdellë mërë mu, ku pa mdellë? Ka beje. Ku pa mdellë? Ka be maj qëthja dhe vedë, dhe rruja dhe floka, që këtë të zërë, se i konë. Mdellë mërë ku, hish për vedi, për shpaj. A këtë të marë shku në tujtarë, mëj të djera ke, mjerë bodhë ju grotë. E ke një se të marë si ju, po. Në burës që në komet një, e latë një moj e kena Se po kejni pak jo, 364 dit i kejni në dispozicijan. Po, ashtu thudi, ashtu thudi, bau, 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 bau. Dhe me shku në stadium, ma gjo, e? A dhe se me shku në stadium, pa thëme? Pa, du me shku në stadium? Pa. Edhe kur dhe e du shpin të psijis, du me marrë një dëmë dhe tifoza marrë dhe... Ma pa shkryt e fmive, pa si kam maru punt, maru kuku, pa që se atë pia. Po, shi pande... Ma shprish me i maru... Ma pa shkryt... BAM! Deri këtu, kena parashit familjen C. Ta shti këtu pran, kena ideal agjet burrit, që do të paracesim familjen D. Se ka edhe ashtu? Si nuk duhet me qenë ashtu? Si shka edhe kështu? Si s'duhet me qenë kështu? Hajde, pra... Ja prishti lumë të orin, mas ja prishti harmonin, as kërkush mas në provoj, kur gruja këtu t'kaloj. E, qërëm e qërëm, por di da ju kënosh përsa ju burët, o, dhe jem që më konë në rrëm, kek më komo. E, dhe shë më... Tërë... Tërë... Të tokë që thunë në ndjepin, një dhenin e provo... Mama i bërnesh, mama i bërnesh... Pa ko me kalu me unë si baset, hava? Hajtë për mas në qoj kërytë një atë banë, në pjesë oj shtu bëherë. Ashtë të dhe, a pas më kanë vëra dhe këpucë, më kanë sakatu. Kanë vëra këpucë, mësiluj se t'i hekunë. Ja, ja, se i hekë vetë. Biri, që i kom, që i kom. Se i hekë vetë që. Që i kom, që. Ashtë të dhe. Edhe komen tjetë. Uff, stëva. Kuj, kanë vëra. Stëva.
I kanë dollë gjysa. A janë bërë gjysa. A përgjysa. Ka streja ti. Pa, pa. Eta mosh. Mja shtë, mështë. Hajtë lu i fije. Pa, pa. Hajtë, në ke lanë kam zdoth. U kuku për te. Se a për e tre unë i kur gjë. Pantoflat! He? Pantoflat, a mi prune! Pantoflat më redre, shpes një asjanë. Hajde shpejt. Po, dhe du mërë bëllë. Qërgu i këllë. Pa, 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 pa. Më mërë mjë edhe. O, satima. A i prune me? Nuk i zjeta vesh të dhosh të mijat. Gjysa dhaut se bakti janë në raut. Qo më retuja që ku i kam të mijat? Po qa flet baj marak me i vesh? Kam letra me i vesh? Ikmar atje. Mbjerë të mijat. Po qa marak me i vesh në kafej. I da kom. Se na my t'i djerë sa nene për kom. E, dhe marë. Bjerë me i vesh. Ashtë të dhe. Qa se i vesh i vet. Me më fol me i, me më fol. Qere, pa në të uklat e mijat. Një jena me i, na gabim jena, bojmë edhe njërës. Pa marë posi. Bojmë edhe gabime. Kërë ose lullori. A ose Me nga mëllë dhe sirë ka ujtë që ka lujtë. Me hypë po lazuna? Për gërash t'ke punë me nuk ka përgjë. U kuku për ty! Pa janë zonë lujtët prej breshnit mareve që ka pështinjesh. A ke pa për dje që a banë shkoder? U kuku për ty, po sa për e të truni? Nuk ta, a ke ba me hangër e hirë në aftur? Qa ke ba me hangër? T'ka bëshë i qofte me shterën, me shumë, me langa, me langa të shterën, edhe i salatë. Pa, salatën e kemi rasat, salatën, së më ndrysh pa aba, që së më kone heq, hajtë bukuri, tesha taj lave si të kam përësit, i kam zi, bjankerit i vedjesëm, i ke shpella mire mirë, sa her i ke shpella? Një, dy hera, tri hera. Dy hera, tri hera, dhe që ka dalë ujë pasë të tëjtë, jaja s'ka gjanë, a pasë më ka bo nërbës, kush maj? Aj Nikolini, aj logaritari jonë. Po për që më? Pa ja ko le mërja, në ko le në mërë, që më ka banë. Ma le në mu, ma le në mu. Së tjërë di në. Ashtu, he? Që gjallin e dojshë në. Pa, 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 të trimi gjaja, ho se ti. Pa, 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 pa. Se mërë, se mërë. Së më kishte pagu datën 14, që kam kënë palat sportit me pa mundje. Edhe të takon? U, të pa ti hinë grushta unë ati, e në shtjelma që të pa e rahatoj mi. Ati, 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 se vjen e marë. A mori rrugën ti? Rrugën, pa. Hajda të pare që ti hinë. Pa, se i gjesh. Ha, pa, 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 pa. Jamë, kanë banë në rëvës shumë. Kuj kemër paret? Kuj kemër e paret? Uuuu, që në bashkë me i patëret, për mamë të pëtë lidhi. E, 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 që kuj ka është i bodala, që kuj ka është i bodala. E, gjeda, e, mura? I gjeda. Mire të pare. Shtuva. Shtuva. Ku janë paret mërë pëmë duke në pak? Kam prejk i grima të. Ti ke prejk? Kam, kam... U të prejk të onzat prejk. Kam pi. Ti ke pi? Po që ki pimer? Një bozë, ma një bozë. Më të piv dreqin në barkë. Ku janë pare tjere, pa thamë? Kena do dhe loterin. Loterin? Pa, paguve herën tjetëre. So herën muje paguim loterin na? Ja, ma i këtë muje kena bosh për krytë, për krytë në onë sërë. Mas ma përmen nanen. Ja. Të kam thonë. Ma ke dosh, zetë morë. Se më prihet më rapsh. Ma ke dosh, nanen. Ashtë të dhe. Qëtë ishte? Me rrita pare. Që mi bo? Shka Qire si me kejnë skjep, ek për atje se s'munem me t'pa, ek për atje. A ti pëse e kam lonë? He, për qa ke lonë? E kam lonë se nisi thunë një rritë leshi finonit. Pa pra, ek mal, mizeri atje. Hajt, niso. Pa që me bëmë ma barë, ma i zemër, pa kur bëmë delkohë, ma i mu me dalë me përnjumë. Me lo, me shpërlo, me shi, me dy, me një. Nuk jetu i bëma shumë se shok tu për re. Re mërma. Se kush? Se shok tu! O, shok dhe mi i genë kokërët shefit, i genë i lujtë dominat 4 një të dorë për dorë. Ku ma në balkën të tërë? Po si njët i genë? Pa njët a shefti që rrinë po a ba punta? Unë po ba punta. Po t'ja kalë zëjo në atyre, po kushtë është atyre mëj? A shte Qenemi? Pa? Lëreci? Pa? Ermeni Zilje? Pa? Edhe e Qenemi? E thaj herë e Qenemi? Janë dë? Janë dë. Dë i genë. T'ja kalë zëjo në tash. A ju vjen mërë marrë? A ju vjen marrë, pa i rrihet ati i tjetit në në balkanë mërë? A i rrihet. Skeni tërp, skeni. Qyla. Qyla. Parazita. Demela. Demela. U, pa, kanë mërë shpijakon? Pa, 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 pa,
A keni fëmijë? A keni fëmijë? Pa keni gramën e të shtëpisë si bani? Po të bëj përdjer sa kanë fëmijë, janë edhe gratë. Çam kanë bën nervoz. E di. Shef rushi rushi në piqet. Ek marr atje. Ku i bën marr rushi në rushi të keni bën. Keni bën nervoz. Ë? 300 ko shku të fioni. 300 ko shku. Ata bëj kam amin. Bën edhe çaj. I tesh për shkak. Madje ka zë nesër unë. Ti madje në fort. Vaj lubrifikan në balkon. Çikut vin kokër shpinës. Tash pa shofin ata. Bëm shetsu ton kë. Mas ma kërko? Jo me i kërko. Ja se baj marak. A, ban marak. Ja, mas ma kërko. Ha, të shtë. As ma si firin. Këndër ga dollë, mos të shkallojnë kësë azion. Se, ha. Ha, të të bëf të mire, të le vjen. Ashtë. Oh, oh, oh. Si dukesh? Ma mire. He? Ma i qëtë. Ha, pi edhe këtë kërë. Ma qëtë. He, se. Lizjo. O, zate ma. Dushi. Ha. Se ka dy javë që i matë me t'hi njët. Njët e me ti? Po. Që dhe në marë të ti? Që dhe në njët e me ti? Per... E pëse s'ke hi? Po, në thuj që i e ty në rruë dhe më dhe një. A, tjetër gjo. E për që ki dosh me hi? Me thonë, me i burë në shëdhët. A din tjetë e pipa të kërë, pipa, dhe pipa. Që janë të? Që i marën, për me i vune për balkore me mjellë hërdhia. Pipa? Bëhen hërdhia, hërlishen. E mushet në rush, pa? E fillojnë e pjekin... E qa pjekin? Pa thujen të majt qa pjekin? Qa pjekin? Aranjota. Të raft, pika të raft. Ku bëhen aranjotat me rush më le budol? Ku për ty? Ku për ty, më i shkerit i mose, kur bëhen më kam 20 e gjysë, jam dobre i gobet, asja kam në jere në... Pa për jo, ta mën edhe njot ke i mungu ti. Ti po pije gjysë budolet. Edhe me pi bëhesh të manë manaj. Jo, me jam të manë gjysë, të shumë të në për atë bëmë. Shemi, më i shish, që me bëmë më parë, më i për në shodhët pasë. Si që me bëmë më parë, pëse që i ty ba? O... He, putë ma ti kam shu, që të kam bëmë. Ti për shpijë të babës bukuri. He. Si shpijë në rrëve. Punë të minë mësove, dërë të minë shove. Pa? Ta shumë gëmëll. Pa? Ta shkur dhe ushqit edhe letër në shtyllë. Uuuu, saj të rashës, pik të zëtë mërë të shë. Po ti je trau i shpis, po kur e mërë? Nuj, me i do. Unë ku për ty? Mësë jam trau, unë jam dhe e po. Po ti, pik të zëtë, po që baj unë për... Që ban ti bëmë? Po që baj moj zemën, pik të zëtë rëzikun me gjithë gjatë ju. Që ban ti bëmë? Ka pështupen? Ja, se më prishen thajt. Dhe gani në marrën, mu si uin të abijin. Ja, pashë, zëtë. Se ishtu ndimojmë njënit tjetërin. Njënit dorë një mën tjetërin, e dyja bashkë, lajnë faqtët.